Një tjetër situatë pa precedent ka ndodhur në ferma VIP. Gloria e zemëruar me fermerët. Mos të ishte familja ime, i kisha ngrënë me dhëmë të gjithë. Gloria dhe Niko kanë diskutuar mbrëmjen e sotme rreth dinamikave në formatin ferma VIP. Gloria tregon se nëse s'do të kishte merakun se si është familja nga jashtë, ajo do t'i kishte ngrënë të gjithë me dhëmbë. Niko ndërkohë është munduar t'i shprehë Glorias opinionin e tij rreth qëndrimit të fermë. Ju njohim një pjesë nga biseda. Gloria është shprehur se po mos ishte arsyeja e familjes, do t'i kishte ngrënë të gjithë me dhëmbë. Niko, për ta zbutur situatën, është shprehur edhe lalin tënd. Gloria është shprehur gjithashtu se ti nuk hyn ke ajo kategori. Shumë njerëz këtu janë penalizuar, ti i pari. Ditët e para këtu na nxorën kthetrat dhe u trëmbën. Tani u tërhoqën fare. Niko është shprehur se mezi pres personazhe të reja të cilët në fakt mund të jenë më shumë i lidhur ndryshe nga personat e tjerë. Gloria thuhet që do të jenë edhe 10 personat e tjerë që ndoshta mund ta ndryshojnë algoritmin në shtëpi.